Unë do të vendos disa video në ekran, dhe videot kanë disa gjendje të ndryshme. Oleni do t'i shohë videot dhe do të bëj formulimin muzikor, do të vendosësh sfondin. Do mbësh shumë surprizë të shëditshme. Po, të shëditshme. Ti shih videon dhe biri muzikës. Ku ta shoh? Atje. Jo, do e shohësh tu. Ndjekim videon e parë, ndjekim videon e parë. Aha. Është në parlament. Si valli që e ka. Shofim video në dytë. Shofim video në dytë. Një video tjetër. Hajde. O, kjo është takimi i parë i Luanit me gruan që e ka rritur. A, kujnë dhe. Do t'jap një detyrë më të vështirë. Ndiq një video tjetër. Kjo është një vajzë. E njoftë. E njoftë gosën? E cila po takon të dashurin që ka pasur vite e vite më parë. Dhe kjo është takimi i tyre i parë. Mas një shkëputje shumë të gjatë. Lërë shra rëqethe mishin. Bravo, Leni, bravo! Okej! Okay. Po është e vështirë kjo loja sa? Është shumë loja vështirë, po tani do ta bëj një çik më të vështirë, sepse do të rregoj një video që është për qeshur. Çfarë muzikë mund t'i bësh ti kësaj? Ajer. Ajer. Kujdes. Kujdes, një njeri. Opa. Oh. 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 Bieri, vla. Bravo, Leni! Op, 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 op! Një njeri sa po vdicja t'y mbrapa. Mirë, ky ishte Olen Çesari, njerës! Por, nuk kam baruar këtu. Nuk kam baruar këtu. Sepse do t'a qoj akoma më te testin e violinës e Olen Çesarit. Olen! Qa ka bo vakina? Qa janë të qonat që piqë? Duhet t'i mitosh, duhet t'i mitosh, tingullin që bën... Da që t'ja bëj pytje publiku, po të gjithve këshu gjona që i bogë? Por, por... Me tengjere, me kazone, me gjona? I sekund, tani, për para se të bëj këtë tengjeres, jep një tingull t'i oreta. Vinci. Ok, kjo është kopjaci. Na! Vini, vini, i se e dhe! Na! Një sekund, një sekund. Një bra, bëj gatë, bëj që këtë tingullin që bën kjo të nxerja. Aje. Yeah.
Ate, kujdes, kujdes. Ui, që jo këto gjona dhe zezë ashtë dive I bon. Jo, jo, bëj që këto tingullin. Jo, personin, të një I bostën. O, që atë tingullin, I gjështë, që që atë tingullin. Të ta... Ate këtu. Këtë të ta anullojmë. Anullim loje këtu. Anullim loje. Se bëndot? Ja. Klevi, bëjnë që këtë që bëndë shpeshti? Ja, ja, ja. Po këta e bërë. Jo atë që je, jo atë që je. Ate që bërë shpesh. Pëj, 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 pëj. Bëjnë një tek o vlam, një tek, një tek. Nga vërna notat e poshme. Ja ku e ke, bëj dhe jërë? Bëj dhe jërë! Ja ku e ke. Bravo, Olen Çesari.